Falbinjak Zimit të komunës së Mamushës dhe bashkisë Margega i shumë studentë kësaj bashkie fituan studimin në Turqi, tregon kryetari i komunës së Mamushës zotëri Arif Bytyç. Ai duke folur për bashkëpunimin e mirë që po bën komuna e Mamushës me Republikën e Turqisë, njëri tha se kjo komunë ka një bashkëpunim shumë të mirë edhe metropolen e Shqipërisë, gjëgjësisht me komunën Margegaj ku tani më jemi binjakizuar. Na në tropoj me komunën e Margegaj jemi binjakizu para 2 vjetë, edhe në këtë drejtim kemi mardhajat shumë e bukur, për shemën para 3 vjetë kur jemi binjakizu për kurban bajramet aty kemi prej kurbana. Mandej, disa studenta që kanë desht me studiu në Turqi, na si komuna Mamushës, komunës Margegaj, kemi dhonë kontribute edhe disa studenta momentalisht jonë në Trakja, e dirne edhe studiojnë në Turqi. Si jo, na kojshie kemi edhe plus na jemi meni shtëpi, meni kulm, meni vend, tu jetu bashk edhe çdo interesim na jemi gati për me bashkëpunu në çdo drejtim kur jon fjalë komunat që ekzistojnë në Republikën e Shqipërisë. Ai tregon se pas binjakëzimit të komunës së Mamushës me komunën Margegaj, ne kemi ndërmjetësuar që nga tropoja gjithsesi nga komuna Margegaj, një numër i madh studentësh tani më kanë përfituar studime falas në Republikën e Turqisë. Ai me këtë rast ka theksuar se ky binjakëzim ka bërë të mundur dhe lidhjen e vllazërisë mes Kosovës dhe Tërpojës, gjë që po ndihmon që banorët e dy komunave të kenë bashkëpunim sa më të mirë dhe të njihen më mirë me njëri tjetrin.